Peshku i madh e zemër keq. Njëherë një peshk i vogël po notonte anës bregut ranor, gëlltiste ujë dhe hante ushqime që gjente. Po pa pritur i afrohet një peshk i madh dhe i thot: "Pse ke ardhur në këtë anë të detit? Nuk e ditë ke ti që kjo anë është e imja? Po pse që nga jotja?" "Se ma ka lënë trashëgim gjyshi", tha peshku i madh. "Pra është e imja, prandaj ik tutje e mos të shoh më këtej, se ndryshe do të ha." Deshi s'deshi, peshku i vogël u largua që atje dhe shkoi andej nga ana e bregut shkëmbor. Po peshku i madh i ndoqi fshehur azi nga pas dhe i tha përsëri: "Nuk e di ti se dhe ana shkëmbore e detit është e imja? Pse që nga e jotja dhe kjo anë? Është e imja se ma ka lënë babai", foli përsëri peshku i madh. "Dhe me që ti nuk vën ke mend, e më futesh në ujërat e mia, unë do të ha." Me të dëgjuar ato fjalë, peshku i vogël iku me nxitim drejt guvës së thellë. Të gjithë peshqit e vegjël në guvë, sapo morën vesh se çu tha shoku i tyre, dolën menjëherë dhe u nisën drejt bregut me leshterik. "Të fshihemi midis bimëve ujore, të strukemi poshtë leshterikëve, të shpotojmë kokën", thonin ata, duke ikur me nxitim. Ndërsa ata shkonin përpara, peshku i madh i ndiqte nga pas duke qeshur: "Ha ha ha ha." Tek i pa peshqit e vegjël të merrnin drejtimin midis dy shkëmbimëve të mëdhenj, peshku i madh u gëzua. "Andej kam strofkat e mia, tani do t'ju ha të gjithëve", ju thoshte atyre me një ndjenjë kënaqësie. Po pikërisht, kur po përpiqej t'i fuste peshqit e vegjël nëpër strofkat e tij, u ndjej një lëvizje. Një peshkatar plak që pat shtrirë rrjetën midis dy shkëmbimëve, e tërhoqi atë lart menjëherë dhe ndodhi ajo që spritej. Peshku i madh u gjend në rrjet me shumë peshq të vegjël. Po ndërsa peshqit e vegjël dolën nga vrimat e gjëra të rrjetës, peshku i madh e zemërkeq mbeti në rrjet. I tmerruar, ai shikonte nga lart peshqit e vegjël që po shkisnin si shigjeta poshtë në ujë. "Oh, si kur të bëhesha dhe unë i vogël, do të dilja nga kjo rrjet të tmerrshme dhe kur s'do t'i sulmoja e nuk do t'i ngacmoja të tjerët kur të notoja në përdet", thoshte peshku i madh e zemërkeq. Por çdo, ishte shumë vonë kjo pendes. Peshkatari plak atë çast mori çernikun, një lloj koshi prej rrjete dhe e futi brenda tij peshkun e madh.